Pra pa meje gjendën disa automjete ushtarake, të cilat janë donacion nga Republika Federale e Gjermanisë për forcën e sigurisë së Kosovës. Në këtë ceremoni, në pranim dorëzimin e këtyre automjeteve, vlera e së cilës është 2.7 milion euro, ishin të pranishëm ministri i FSK-s e Jug Maqedonsi dhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Roth. Në rrugën e rritjes dhe zhvillimit të ushtrisë sonë, rol të jashtëzakonshëm ka luajtur partneri ynë strategjik Republika Federale e Gjermanisë. Andaj jemi shumë në njohës. Mbështetja me automjete ushtarake për forcën e sigurisë së Kosovës është vetëm njëra nga fushat ku Gjermania kontribuon ndjeshëm për mbrojtjen dhe sigurinë e vendit tonë. I'm very satisfied to be here today over a German donation of 5 Rheinmetall trucks with a combined value of close to 3 million euros. The aim of the measure is to support the initial operational capability for transport company of the logistics regiment. We are also pleased that KSF has decided to purchase another 10 trucks of the same type from their own budget. So you have now 15 trucks.